Mendeshet e javës së parë që do të zhvillohen këtë fundjavë starton kampionati i ri 2014-2015 në futsal. Kësaj radhe në elitën e futsalit do të garojnë 10 ekipe dhe ate si Universiteti, Royal Iliret, Juventus, Serava, Zhelezareci, Crna Reka, Skopje, Hedisi, Velezi dhe Bigjo. Në mesin e 10 ekipeve në kampionatin e ri në ligën e parë të futsalit, Tetova do të prezentohet vetëm me ekipin studentor si Universiteti, ekip e cila në kampionatin e kaluar shënoi suksesin më të madh në historikun e vet, duke fituar Kupën e Maqedonisë dhe një herë ishte edhe nën kampion shtetëror. Në xhironin e parë shorti deshti që të përballen dy skuadrat shqiptare, si Universiteti dhe Royal Iliret, ndeshje kjo e cila do të zhvillohet të diellën me fillim në orën 19 në sallën e sporteve të shkollës mesme e mjekësisë në Tetovë. Drejtsinë në këtë ndeshje do të ndanë referi Peter Mantev me asistentin e tij Vladimir Kostovski. Duhet të theksojmë se ndeshjen derbi të kësaj jave ndërmjet kampionit në fuqi Zhelezarit dhe ekipit Hetis, drejtsinë do të ndajnë referët tetovar Isa Emurli dhe Josip Barton. Në xhironin e parë në ligën e parë të futsalit takohen si Universiteti Royal Iliret, Velezi Juventus Serava, Mal Ajax Bigjo, Zhelezareci Hetis dhe Crna Reka Skopje.